Vinë nga Mitrovica, qytet i cili për mendimin tim ishte kryeqytet kulturore i Kosovës. Pasi që në periudhën e familjisë time kishte ngjarje të shumta kulturore, si shfaqje teatrale, muzikore, vallëzime e tjera. Me një fjalë, kultura ishte shpirti i Mitrovicës në atë kohë. U rita duke qenë pjesë e këtyre ngjarjeve kulturore, mirë po si shumica e adoleshentëve të asaj kohe, apo ndoshta edhe të kohës sotme, unë mundohesha me ndjek trendin botëror. Dhe nuk ishte se kush e disoj që moja vlerat e trashëgimisë kulturore, pasi që po mundohesha me ndjek atë trend. Kur mendoj për fëmirin dhe formimin tim personal, një ndikim të madh ka edhe mami im, të cilën në mënyrë të heshtur e kisha një dalë në vete. Edhe pse me profesion ajo është mjeke, ajo gjithmonë ka pas një shpirt artistik. Veç tjera është ajo mire edhe me krijimtari artistike, është një gru shumë e guximshme dhe pavarur. Unë tashmë veç e kisha taku një zonjë të zgjuar, e cila ishte burim i frymëzimit për krijimtarin time, për vënjen pa të gruas dhe grave të cilat punuan as shumë në zhvillimin e trashëgimisë kulturore dhe kombëtare. Bashkë me te një ditë po shqyqanim një dokumentar për Elena Gjikën. Umanita me atë grua. Ajo ishte shkrimtare, feministe, piktore, ishte antare e shumë shoqërive të studiuesve në botën asaj kohe. Dhe ishte radhitur në mesin e 10 grave më të shquara intelektualisht në botën asaj kohe. Mirë po, ajo sot është nënhije si shumë zonja tjera, të cilat punuan dhe kontribuan në zhvillimin e trashëgimisë kulturore. Dokumentari më nxiti që të ulumtoj edhe të studioj më shumë për gra shqiptare, të cilat punuan në emancipimin dhe promovimin e vlerave të trashëgimisë kulturore, por që sot janë nënhije dhe veprat e tyre sikur nuk dëgjohen më. Dhe pikrisht, këto filloi edhe rrugtime jem për vënjen pa të gruas, vënjen pa të vlerave dhe rëndësisë së saj. Vendosa që çdo gjë të jetë në hapësira publike, në mënyrë që gjithë njerëzit të njoftohen, të rinjoftohen me këto gra dhe me punën e tyre të cilat ato e kishin bërë ndër vite. Kështu që në më 8 mars 2013, në qendër të qytetit në Prishtinë, i vendosa panot me portretet e grave që po ishin dhe me përshkrimet mbi arritjet e tyre apo thënjet e tyre. Në mënyrë që gjitha grat dhe vajzat e reja të cilat do të kalonin për gjatë sheshit kryesor bulevardit në Natërez, do të kishen mundësin të shenën ato. E titulova projektin Zonja të zgjuara, pasi që për mua këto zonja përveç se ishin të zgjuara të menqyra, ato ishin zgjuare dhe nga gjume, po punonin për vlerat socioekonomike, për emancipimin e gruas, dhe po ndërtonin një trashëgimi kulturore në Shqiptari. Andaj, qëllime jem ishte që vajzat dhe gratë e reja që të frymëzoheshin nga këto zonja të zgjuara dhe të punonin dhe të ndërmerin iniciativa në jetën e tyre, në përdiqëmërin e tyre. Po kthehem pas në kom, në periudhën e familjisë time, aty ku pata kontaktin e parë me aparatin fotografik. Më kujtohet gjatë pushimeve verore të shkollës, bashku me vllahun tim Shpendin, që po është në këto fotografi. Kalonim shumë kohë duke në skenu shfaqje teatrale, gjatë kohës kur prindrit ishin në punë, gjatë pushimeve të shkollës. Më kujtohen disa momente kur vllau i veshte rrobat e mamit, edhe unë i realizoja fotografi, me aparatin i cili nuk ishte film, se siguroj Shamir që mos ketë film në njërë që mami mos t'i vrente që i kemi prek gjonat e shpis. Ma vonë vazhdova me mësu për fotografi në Londër, dhe fotografia lujti një rol të madhë në zhvillimin edhe në orientimin të profesional.
Edhe asnjëherë nuk e kisha mendu që trashëgimia kulturore kishte me qenë gjëja me cilën kisha me humanitet, dhe specifikisht veshja tradicionale. Kështu që në vitin 2008, së bashku me bashkëpunëtorin tim të ngushtë, Recep Miftarin, duke pas se sa shumë vlerat e trashëgimisë kulturore ka vendi jonë, inicion projektin Tung Kosova. Projekt i cili ka për qëllim promovimin e trashëgimisë kulturore përmes vidoes dhe fotografisë. Ky projekt pat një ndikim të madh në mua, pasi që më ndryshoi pikpamjen e jetës ndaj vlerave të trashëgimisë kulturore. Më thelloi aq shumë dhe unë fillova me pa ndryshe këto vlera të trashëgimisë kulturore. Përgjatë këtij rrugëtimi, unë e zbulova edhe një nit tjetër. Një nit e cila ishte dashuruar në etnografinë. Për 4 vite tashmë po realizoj fotografi të gjithçkaje që ka të bëjë me trashëgiminë kulturore, objekte të veçanta, rituale të ndryshme. Me një fjalë gjithçka që reprezenton trashëgiminë kulturore. Mi dhe njëjtën kohë po thellohesha më shumë e më shumë në atë se çfarë përmbanin veshjet tradicionale. Domethënia e tyre, çka simbolizojnë ato. Dhe më e fuqishmja për mua ishte se kush fshihej pas gjithë asaj pune, kush i dizajnoi ato, dhe kush ju japi kuptim. Pas gjithë këtyre, kush fshihej pas gjithë kësaj pune, e cila ishte bë me aq shumë mjeshtri, dashuri e pasion. Dhe ishte gruaja. Ishte ajo e cila për mua është një artiste e pavarur bashkohore, e cila me punën e saj tregoi shumë për gjendjen emocionale në për të cilat ato kalonin, gjendjen ekonomike, besimet, tregoi shumë edhe për historinë, dhe mirë po, ajo ishte gjithmonë në hije. Për ato ishte sigur me qenë e rëndomt me qenë artiste. Dhe pikrisht, kjo ishte gjëja e cila më shtyti me përcjell këto detaje, mi hulumtu dhe me iniciu ekspozitën e tituluar më pa. Vetë titulli edhe mënyra e ekspozimit ka për qëllim vënjen pa të trashëgimisë kulturore, vënjen pa të gruas, vënjen pa të gjithë kësaj pune artistike të realizume nga këto mjeshtre të qëndisjes. Dhe për këtë vendosa që të ekspozoj në muret të mëdha të ndërtesave në Prishtinë, në qendër të qytetit, në mënyrë që këto punime me të vërtetë dalin pa e jo të mbyllë në galeri. Punimi nusja, paraqet një grua në ditën e martesës, në lubinje të ullët në zonën e Zhupës në Kosovë. Tri rrathët e artë simbolizojnë ciklin e jetës, të cilët janë të ndërlidhur me vijat të arta. Rrathët e brendshëm në të kuqe simbolizojnë fertilitetin, dhe pikat e kuqe e të kaltërta simbolizojnë lindjen, me të cilat është mbuluar e tërë fytyra, duke i dëshiru gruas një jetë të lumtur dhe të shëndetshme. Fotografia e radhës tregon një veshje tradicionale nga regioni i Hasit në Kosovë, ku mund ta vrem simbolin e gjarprit në të bardhë, bestytni e cila ishte ndërshekuj të shqiptarët, dhe besoj se gjarpri e mbron shtëpin nga e keqja. Te fotografia tjetër mund ta vrem simbolin e djelit, i cili është prezent në shumë veshje tradicionale, shqiptare, dhe po ashtu ishte një bestytni në të cilën besonin shqiptare që nga periudha pagane. Unë besoj që jam zgjuar dhe i kam takuar këto zonja për mes punës dhe veprës të tëre. Atë po mundohem të bëj edhe unë si artiste, si aktiviste, shoqërisë civile. Po mundohem që sa do pak me punën time t'i frymëzoj vajzat dhe gratë e moshave të ndryshme, që t'a shprehin talentin e tyre të ndërmarrin iniciativa dhe të mos ndalen e të zgjohen më të fuqishme. Faleminderit.